Ja pra, 9 orë e 43 minuta. Unë, një tavolinë, dy kamera, tre çuna, këta të dy këtu dhe Qerosi që iku për iftar, edhe një kompjuter këtu, pa lujt venit, Fevzi, 80 të ftuar, Fevzi. Se ti i bën me regjistrim, pastaj të bën sikur del live edhe thon si rri ky Fevziu. 80 të ftuar, o Fevzi. Edhe për çfarë? Për këtë. Kjo është Republika e Shqipërisë, Republic of Albania, dhe këtë ne do ta bëjmë European Union Republic of Albania, dhe momentin që çdo shqiptar dhe shqiptare do ta marri këtë, atëherë askush nuk na shef dot më nga lart poshtë, mua jo, se s'më shohin dot, po asnjërin nga ju, dhe do t'jemi që të gjithë të larë përpara atyre që na e kanë lënë amanet Shqipërinë në maj dhe atyre që ja u kemi borxh, të gjithë fëmijëve të këtij vendi. Kështu që këtu jemi dhe ke fëmijët e këtij vendi është Gresi, që iku dhe erdhi me mira herë pa u lodhur që ta mundsonte këtë maraton. Kaloni mirë.